Përshëndetje, sot do të përgatis një salat me perime dhe pem. Është një salat tepër e shishme dhe super e shëndetshme. Për përgatitjen e kësaj salate, së pari marim bërthama, si që janë arat dhe arat indiane, edhe i qesim e një tigan. Gjithashtu i ashtojmë edhe dy lugë farat të kungullit. Edhe i përgojmë pak, por pa i ndyrë, vetëm i nxejmë pak për disa minuta, në mënyrë që të lirojnë arat dhe farat që të lirojnë aromen se dhe i ndyrën e mirë që e kanë. Tani, pas 3-4 minuta, këto janë të rreshtura pakës dhe mund të shijoni aromën e mirë që e kanë liruar, janë të gatshme. Tani përgatitim salcën e salatës, e marrim një kavanoz dhe në këtë kavanoz hudhim vaj të lirit, janë prapërsisht 3 lugë gjelle vaj të lirit. E udhëm me një salcë apo sirup të shegës, ka shijen të thartë edhe një aromë shumë të mirë, si dhe është një sirup shumë i shëndetshëm. Prafërsisht i kemi 2 lugë të sirupit të shegës, si dhe qesim një lugë mjaltë, lugë të gjelës mjaltë. Dhe të gjitha këto i përzijem së bashku. Në mënyrë që të trejta mija njërën e tjetërën të inkorporuhen. Dhe kjo është salca. Tani marrim një end tjetër dhe marrim salaten që kryesisht është e gjelbërt, por ka edhe fleta me ngjyra. E dina se salata është mjaft e shëndetshme, ka plot fibra, vitamina dhe minerale, edhe e dim se salata është një domosdoshmëri ditore. Tani salates i ashtojmë një mollë që para praktisht une e kam cëptuar në riska shumë të holla. Salates i ashtojmë edhe disa boronica të tërëra, që janë boronica të kuqe, kanë shumë vetit mira antioksidante, edhe janë frute të i për të mira që i ajopin shijen e thartë në të ëmbël salatas. Pastaj i ashtojmë arat dhe farat që pak më pare i kemi rreshkur pakës për të liruar aromen edhe ndyrnat e mira që i kanë. Tani salatës i qesim edhe fara të shegës. Fara e shegës është super e shëndetshme, është tepër e mirë e shëndetshme, ka antioksidant dhe në këtë mënyrë ndihmon në eliminimin e radikaleve të lira nga organizmi dhe në këtë mënyrë e zvoglon edhe mundësin e zhvillimit të gjendjeve të ndryshme prekanceroze ose kancerogjene, prandaj preferohet të që të përdoret mjaft shpesh. Kjo është edhe lëngu i shegjes që e kanë shu këto, doja që salatas. Në fond fare, salatas i qesim edhe disa copëta djath, për arsye se edhe djathi e ka dhe shijen e mirë, po edhe ka ndyrnat mira.
Dhe në fund fare, salatës ja qesim edhe salcen që kemi përgatitur pak më parë. Mos të harrojmë, pse salatës do të qesim edhe krep, edhe piper të zi. Dhe kjo tani është e gatshme, kjo salatë mund të hahet kështu siç është, ose mund të shoqërohet me gjelna tjera, apo për shembull mund të shoqërohet me kuskus, mund të shoqërohet me bulgur, me kinoa e gjëra tjera ushqimore. Juve nëse ju ka pëlqyer kjo recetë, dëshiroj që ta përgatitni dhe ta shijoni sa më mirë, por mos harroni në fund ta bëni like, share edhe subscribe kanalin tim të YouTube-s Mel's Menu. Në mënyrë që të mos mungoni video të radhës, sepse kanë për të ardhur recetat akoma më të mira. Ju falenderoj shumë për vëmendje, shihemi herë të tjera.